kur kemi kapet të institucioneve dhe kur kemi mos funksionim të disa institucioneve. Ky është përkufizimi pak e shumë. Dhe kur themi mos bindje civile, do të thotë që duhet qytetarët mos i binden, po themi institucioneve shtetërore më. Do të thotë të mbyllen qepenat, mos kemi të mos bëjmë pagesën e taksave, të mos bëjmë pagesën e detyrimeve që kanë, të bllokojnë rrugët, të bllokojnë gjithë arteriet kryesore. Sa i themi mos bindje civile? Ndërsa a ka element të saj? A ka të drejtë opozita shqiptare ta bëjë këtë gjë? Duhet bërë një analizë, për shembull. Një herë te kjo, a është mosbindja civile me leje të paracaktuar për shembull për 3 orë, a është komponent i mosbindjes civile se kjo duket si orar i marrë për protest? Mosbindja civile, ne po themi kemi manifeste, protest thotë qytetarët apo forcat politike të drejtuat që drejtojnë qytetarët apo militantët apo kushdo që kërkon të bëjë një protest, sigurisht mund të jetë nga një protest pajisore deri në një protest të dhunshme. Thyrja, bllokimi, gjitha mund të jenë elementa asaj që quhet protest. Pastaj mund të vim tek mosbindja civile, që është një nivel i lartë, do të thotë të paralizosh jetën ekonomike të vendit, do të thotë qeveria të mos funksionojë. Normalisht nëse ne themi që po bëjmë një mosbindje civile dhe saktojmë gjarë zona, nuk mund të quhet mosbindje civile. Mund të quhet një protest dhe unë e quaj këtë një test që opozita ka gjetur 6 arterie për të provuar fillimin e funksionimit të bllokimit, po themi, të funksionimit të institucioneve.